Vërshimi i ujit në rrugët e qytetit të Durrësit deri edhe tek përmbytjet e shpeshta duket se nuk përbëjnë më një gjë të jashtëzakonshme. Gjatë mëngjesit të ditës së djeshme, dhjetra e dhjetra automjete u bllokuan si pasojë e pranisë së ujit në rrugë, ndërkohë që këtë gjendje paniku e përjetuan edhe qytetarët e shumtë, të cilët në pamundësi për të lëvizur u izoluan nëpër cepat e pallateve deri në stabilizimin e situatës. U deshëm vetëm pak minuta rreshtje intensive që fenomeni i përmbytjeve në qytetin bregdetar të Durrësit të rikthehej përsëri. Të gjithë me të drejtë kërkojnë të dinë arsyet se pse ky rajon degradon në këtë gjendje në periudhë rreshjesh. Madje shumë janë të njohur me arsyet, edhe vetë institucionet përgjegjëse, edhe pse jemi në prag të stinës së rreshjeve, asnjë masë serioze nuk është ndërmarrë për parandalimin e përmbytjeve, të cilat jo më larg se dje u rikthyen në kujtesën e gjithë secilit. Gjëja më e thjeshtë është fajsimi i rrjetit të kanalizimeve të ujrave të zeza, të cilat nuk përballojnë dot largimin e fluksit të ujit që krijohet nga rreshjet. E vërteta është se qyteti i Durrësit, duke nisur që nga qendra e deri në periferi, ka probleme me sistemin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Kjo për faktin se ato formohen ende nga rrjeti i vjetër i kanalizimeve, i cili ka qenë projektuar dhe ndërtuar për një qytet me 80.000 banorë. Sot qyteti është disa herë më i madh dhe rrjeti është i papërshtatshëm, por duke ditur punën dhe investimet e mëdha që duhen për rehabilitimin e këtij problemi, duket se njerëzit pranojnë këtë gjendje si praktikisht të pazgjedhshme. Në këtë mënyrë faji mbetet jetim. Por në fakt nuk janë kanalizimet e ujrave të zeza fajtore të gjendjes. Ky rrjet nuk ka qenë asnjëherë i projektuar për të larguar ujrat e rreshjeve. Zhvillimi i qytetit, zgjerimi i tij pa plan, ka bërë që rrjeti i kanaleve kulluese të ujrave të larta të mos funksionojë dhe ujrat e rreshjeve të derdhen në rrugë. Këto kanale janë praktikisht të bllokuara, madje shpesh gjendja e tyre ka qenë edhe objekti kronikave tona të shumta. Të imbushja e tyre me mbetje të çfarëdollojshme ka sjell bllokimin e tyre dhe mos tërheqjen e ujit, duke shërbyer kështu si shkaktari kryesor i vërshimit të ujrave në rrugë. Edhe pse masat duhet të ishin marrë shumë herët, vëzhgimet tona tregojnë se gjendja nuk ka ndryshuar dhe përmbytjet e djeshme janë dëshmi e kësaj gjendje.